Merci, ne vei, amor. Shat si me voli kjer. Në që partë barën e sovarel. Jesh që të urahem, vor. Vor karo hanë më më në nësanel, vor du zhëptas. Jere vitë më mjak martë nësë më hetin stacë për ma zhëptal. Të nësë mjë asë. Në që kanë martë ka e sa shkarëm, vor. Por unë i ko zhëpiti karike. Më në ko jesh qëm. Ko hamarim zhëpiti kare, vora? Kënërës. Jesh që petë ka të nëzharë cërtëm? Jerë të nërë e i rekel, ko aqë kiri me gjyra atë u falkar. Të anë oke irë. Likë ha u cim karë komajqë. Lurë që? Menk amenur i rarë hetë kërvu me inkë, në që ha u cim? Hëndës të rea morel kërvu me inkë. Jesh e jasë kanëm, unë s'kara mërtë e s'kanë anë hëk lini. Unë s'kara kjanë kitë e s'kanë gohë lini. Bajë që nga apsosë mu. Vërë të vetë amin që që ka e lë ko aqë kiri me që. Unë ima s'kanë me vërë. Jesën martë që më fkara e ta minë që kese të ta.